Gert, çfarë është ky dokument? Shumë shkurt prezantimin dhe dua gjetjen kryesore, atë që ka të bëjë me tabelën, sepse zonjën Spyropali do ta përcjellë për pak, po do doja vetëm një opinion të saj. Tabelën kryesore vetëm se si kalojmë nga identifikimi i nuk e di se sa rasteve të krimit elektoral dhe sa përfundon i hetuar. Në mënyrë atëherë, në 18 maj, sikurse ju e thatë me shumë të drejtë, pati një marrëveshje midis vendimmarrësve të mëdhenj politik, Zotit Basha, Zotit Rama dhe Zotit Basha për të respektuar hierarkinë edhe tanishmën në pushtet, e cila pasoi me ndryshime në Kodin Penal, Ligjin për Mediat dhe Ligjin për partitë politike, mos gaboj. Në Kodin Penal u ndryshua kreu 10, i cili është kreu i cili parashikon dhe përshkruan vepër penale që prekin sistemin e zgjedhjeve të lira apo sistemin demokratik të zgjedhjeve. Dhe nga 22 maj, kur në kuvend u votua me konsensus Kodi Penal, nuk kemi më kundravajtje administrative për dikë që shkel këto figurat veprës penale, por ndëshkime me burgim. Po e përdor retorikën në kuptimin që nga ky moment ne vendosim që në mënyrë rigoroze të dokumentonim në kohën e fushatës elektorale, ditën e zgjedhjeve dhe në kohën e pra në periudhën post-elektorale, që është numërimi votave, atë që u denoncua nga subjektet elektorale, atë që u denoncua nga ministra teknik, të cilët përpiluan gjithashtu një raport, atë që u denoncua nga drejtori i përgjithshëm i policisë, në kuptimin zyrtar të fjalës, dhe atë që u afishua dhe u publikua si raport nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Më pas, nga ky moment, ne targetuam në monitorimin ton prokurorinë e përgjithshme dhe prokurorinë e 21 rrethave gjyqësore për të kuptuar që nga ato që ishin vepër penale që prekin sistemin e zgjedhjeve, sa mundi vetë prokuroria të hetoj, të dërgoj në gjykat apo vetë të dënoj mandej konform apo dhe në respektim të qëllimit të ligjvënësit që me ashpërsimin e dënimeve të kishim një frenim tani më të fenomenit të shitjes votave, të përdorimit të funksionit publik. Pra, pavarësisht forcimit në kodin penal të ndëshkimit për krimin elektoral, të shohim se sa produktivitet ka pasur kjo gjë. Në një fjalit vetme, dhe unë do t'i lezoj evidensat, ne në rezulton bazuar në këtë evidensa që krimi zjedhor në zjedhet e përgjishme parlamentare të fundit, pra të vitit të qeshore 2017, ngeli i pandëshkuar. Akoma në vitin 2019, kemi hyrë me rreth 28 procedime penale të cilat janë të mbartura nga vitit 2017 dhe vitit 2018 nga prokuroria. Tabelën, të lutem Mariana, po flasim për tabelën e plotë, pra si kanë ardhur që nga ministrit numri i plot i çështjeve, dhe, do të jetë... Kjo është praktikisht, si thua, panorama e përmbledhur e asaj se sa u depozituan si procedime penale në prokurori, pra organin e hetimit, dhe prej tyre sa më pas ju drejtuan gjyqit, dhe kemi vetëm 6 çështje nga 64 procedime penale që në vitin 2017 ju dërguan për vendimarje të mëtejshme gjykatës, në një kohë që me 28 çështje të mbartura në vitin 2018, kemi vetëm 2 hetimet përfunduara dhe të dërguara nga prokuroria organit gjyqësor për të marrë vendim. Ndërkohë që nga ministra teknik apo nga ministri teknik i drejtësisë janë çuar 484 çështje, ja është kjo tabela që mund ta vendosni edhe në full screen, lutem po. Atëherë. Po, kjo është si të thuash grafika ose dinamika e mënyrës se si u referua dhe u hodhin qarkullim publik në domenin publik situata e krimit zgjedhor. Ministra teknik përmes një raporti zyrtar që mban logon e kryeministrisë dhe që është firmosur nga ish-zëvendës ministre Ledina Mandia, raportuan për rreth 484 denoncime në polici. Vetë policia e shtetit, e cila është një organizatë apo një institucion i pavarur, raportoi jo për 484 raste, por vetëm për 69 raste të cilat prej tyre u klasifikuan si vepra penale dhe ju referuan për procedimet mëtejshme prokurorisë. Ndërkohë në raportin zyrtar tashmë të ministrave teknik, dhe jemi duke folur për gjysmën e qeverisë, se u bashkë menaxhimi i procesit zgjedhor në nivel politik dhe qeveritar, flitet për 190 raste apo procedime penale që u referuan. Pra, kemi një diskordancë të shifrave që jep ministri i brendshëm në atë kohë, pra ministri teknik i brendshëm, 484, mandej policia e shtetit flet për 69 raste, raporti zyrtar flet për 190 raste, pra kemi një tendencë për të rritur, pra ministra teknik tentojnë të rrisin, ndërkohë që pjesa që përfundon në prokurori është shumë më pak. Dhe në fund fare sa rezultojnë të hetuara dhe të ndëshkuara? Në total, prokuroria, organi prokurorisë, mori dhe regjistroi vetëm 64 procedime penale. Në këto 64 procedime penale, përfshihen diku rreth 98 persona, pasi personat që akuzohen për të njëjtën vepër penale grupohen dhe në fashikuj, qartë, si thua, të përbashkët, dhe
në përfundim e thënë në tre fjali të vetme dhe me lejoni ta lexoj. Patjetër. Në vitin 2017 pra regjistruan 64 çështje, po në vitin 2017 6 u hetuan plotësisht i dërguan gjykatës, 9 u pushuan, në hetim mbeten akoma 49 dosje. Në vitin 2018 nga 49 dosje të mbartura nga 2017-a, gjyqit i dërguan vetëm 2 çështje të hetuara, 18 procedime penale të tjera u pushuan kurse një u pezullua. Në vitin 2019 kemi nisur punën në prokurorinë e përgjithshme, në prokuroritë e rrethëve, më falni, me akoma 28 dosje penale ende në hetim nga organi prokuror. Pra kjo është tu qëndrojmë zoti Shella, pyetja për zonjën Spiropali. Mund të shkohet në zgjedhjet e ardhshme kur nuk është ndryshuar ende krimi elektoral?